Respekt, do të kërkoja që mos bëni komente mbas përgjigjeve të mia, ju e keni gjithë mundësinë dilni në konferencë më shtyp më pas ose raportin e keni në dorë për të shkruar çfarë do që ju dëshironi. Unë nuk jam as nga ato persona që do intimidohem nga mënyra se si ju bëni konstatime mbas përgjigjes time. Jo, kontrata nuk është amenduar. Kam dëgjuar sot një shpjegim shumë të mirë të kryetarës së bashkisë së Durrësit, e cila foli për një emergjencë mjedisore, ku plerat e Durrësit ndodheshin në përruk, dhe kështu është marrë vendimi, por jo një vendim i pa studiuar. Pasi në master plan, ne në Republikën e Shqipërisë sot që flasim, prodhojnë 1.1 milion ton plera në vit. Dhe si pas këti master plani, janë shpëndarë se ku duhet jenë landfilltet, apo ku duhet jenë njësit e impianteve të përpunimit të mbetjeve, pasi nuk janë incinerator, e thonë gjithkohon incineratorët, këtu flasim për impiante përpunimi, pasi bëhen proceset të rëndësishme të cilë, e thonë gjithkohon incineratorët, këtu flasim për impiante përpunimi, pasi bëhen proceset të rëndësishme të cilët njerëzit duhet i dinë. Duke filluar nga mbledhja e tyre, jo, do m'jep një kohën që unë të them, kjo është mënyra se si unë i përgjigjem tyre. Patjetër, është amenduar apo jo këtë shqetësim kisha. Edhe këtë do mandaloj. Jo fare, me shumë qetësi. Tani, zonja ministre, ju lutem, ministre, ju lutem, sipas nenit 2.2.2, a është amenduar kontrata për të përfshirë bashkinë e Durrësit? Dhe pyetja ime është, sepse stafi juve ju ka sugjeruar që ta amendojmë kontratën, dhe lidhet pikërisht me faktin e kapacitetit financiar që ka koncesionari i Durrësit, që i Tiranës, sepse kemi llogaritur një sasi të caktuar të ardhurash dhe tani po jashtojmë të ardhurat. Ndryshon i gjithë modeli financiar, ndryshon kosto, ulet kosto, dhe unë gjykoj që do ishte në të mirë të institucionit që t'ulet kosto. Nuk e di, ndoshta e kam edhe unë gabim, por ju besoj që mund të masjaroni më qartë. Faleminderit. Unë do vazhdoja ty ku e lash, pra 1.1 milion tonë vazhdoni të ndërprerni, por nuk e shikoj të, nuk e shikoj, është gabim. Atëherë, 1.1 milion ton plera të cilat prodhohen gjatë vitit dhe kemi një master plan, zonja Tabaku, i cili është studiuar mirë pas emergjencës mjedisore që ne kemi gjetur në vitin 2014, duke nisur nga Sharra, e cila në 2015-ën, dhe ju jeni shumë mirë ndjeni të kësaj historie, ishte në një gjendje të mjerueshme. Zonja Balluku, do të lë gjithkohon që të përgjigjesh, ti përgjigjesh këtyre pyetjeve me shumë respekt. Ju lutem, ta dëgjojmë zonjën Balluku për këtë çështje të kontratës. Ju lutem. Zonja Felaj. Fare, jo, ndërpreva zotin Mushati, në fakt. Ju lutem, nuk dua t'ju ndërpres, do t'ju lë kohë që të flisni edhe për Sharrën kur isha unë zëvendës kryetare bashkie. Po të lutem, po të mbarojmë këtë rrjedh pyetjesh dhe do t'ju lë unë në fund mbasi të përfundoj pyetjet. Patjetër, me shumë kënaqësi që të shpjegoni çështjen. Patjetër. Po edhe pyetjet e mia, atëre. Fonin. Atëre, unë kam rrjedhën time logjike, të cilën nuk po patjetër, patjetër, po s'po mlini. Atëherë unë po përgjigjem tani, nëse kjo nuk është përgjigja që ju doni, unë prap nuk ju ndihmoj dot. Atëherë kjo është rrjedhja ime logjike, të cilën ju nuk ma ndryshoni dot, se kështu është mënyra se si unë mendoj dhe shprehem. Nëse kjo pastaj juve ju krijon problem, më vjen keq. Atëherë edhe një herë. Në bazë në mirë, kur të qetësoheni më njoftoni. Faleminderit. Atëherë, në bazë të një master plani të mirë studiuar, jo vetëm nga qeveria shqiptare, po sigurisht mbështetur nga KFV-ja dhe nga GISI. Në Republikën e Shqipërisë sot janë të kalkuluara të gjitha mbetjet. Flasim për 1.1 milion mbetje në vit, të cilat do të shpërndahen sipas këtij master plani në landfilldet e ngritura tashmë, të cilat kanë një gjatësi nga 15 deri në 20 vjet dhe në njësit
e përpunimit të mbetjeve, që ndryshe dhe rëndom quhen incinerator, po që nuk janë vetëm incinerator. Pasi këtu flasim për njësi të cilat e nisin procesin nga zero, nga mbledhja e këtyre mbetjeve, tek përpunimi i tyre, tek ndarja, tek riciklimi dhe më pas incinerimi dhe deri tek prodhimi i energjisë. Të gjitha këto janë bazuara në master plan dhe në zonën Tiranë-Durrës, sigurisht është parashikuar që të jetë një impiant i vetëm i përpunimit të mbetjeve. Përsa i përket pjesës financiare që ju thoni, Bashkia e Durrësit depoziton me të njëjtin çmim me Bashkin e Tiranës, kështu që unë nuk shikoj as abuzim dhe asgjë. Pse është ndjekur kjo procedure për shpejtuar për shkak të emergjencës mjedisore që Bashkia e Durrësit ndodhej, fakt të cilin nuk e mohon dot askush nga ne në këtë tavolinë, pavarësisht bindjeve politike, pasi kemi kaluar në çdo mundësia të gjithëve që të përshkojmë Porto Romano dhe të shikojmë se çfarë katandisje mjedisore ndodheshte qyteti i Durrësit. Kështu që zonja kryetare e Bashkisë së Durrësit ka shpjeguar me detaje pse është marrë ky vendim. Dakord, unë ju falënderoj për përgjigjen e gjatë dhe shtëruese. E keni amenduar apo jo kontratën mbas kërkesës së Bashkisë së Durrësit, vetëm këtë kisha? Nuk kemi pasur një amendim të kontratës. Okej. Okay. Po. Faleminderit. Ju lutem. Si kjo kontratë koncesionare është parashikuar për 30 vite. Sipas kontratës, punimet do përfundojnë në 31/8/2047. Në dijenin tuaj si autoritet kontraktues dhe zyrtarja më e lartë e atij autoriteti, kur është data e përfundimit të kësaj kontrate koncesionare? Atëre, zonja Tabaku, siç tham, nuk ka pasur një amendim të kontratës së Tiranës. Dhe përsa kohë ju i referoni kontratës që keni përpara, i referoni edhe datës së përfundimit të kësaj kontrate. Tani, përsa i përket kontratës Tiranës, me qënë se u futëm dhe në terma financiar, unë do përfitoj nga rasti, por nuk e di nëse do ta kem nga ana juaj mirë kuptimin dhe do më ndihmoni që unë të kuptoj atë 430 milionshin e abuzimit, që për të thënë të drejtën, si që u thash, personalisht këtë kontrata i kam gjetur, nuk kam qënë në kohën kur janë lidhur, por i kam hapur thjesht për të parë se nga dela jo shifra, se për të thënë të drejtën jam shqetësuar edhe unë. 430 milion, ndërkohë që nuk dalin llogarit gjëkunde. Nëse edhe juve ju jepet rasti që ta përsërisni edhe një herë, edhe mua më jepet rasti që ta kuptoj, po nuk e kam pasur mundësinë që ta kem këtë bisedë direkt. Patjetër, do të krijojmë një mundësi që ti sqarojmë të gjithë palët e përfshira për gjithë shqetësimet që kanë. Atëherë, shqetësimi që unë ngrita në fakt në lidhje me kontratën është për faktin se në kontratë përcaktohet që kur shtyhet afati i punimeve, shtyhet njëkohësisht edhe kontrata. Kontrata fillon grafikun e pagesave në ditën e marrjes së lejes së ndërtimit dhe në ditën e fillimit të punimeve. E sqaruam gjatë me zonjën Ariola Kodra, të cilët presim këtu të na vinë në komision, dhe ishte një çështje teknike që ndoshta shumë njerëz nuk e kuptojnë. Nuk mund të sqaroj administratori këto çështjet e kontratave. Çështjet e kontratave, zonja Felaj, kur t'ja u jap fjalën, kur të japun fjalën do flasësh. Kur referohesh në koro saksisht do të gënjur. Jo duke gënjur publikun se do të lësh ti rekordet që të interes. E dhur si blofe në këtë... Zonja Felaj ka të keqen e faktit që ka qenë prokurore dhe ju lutam. Zonja Ministre, me qetësi. Zonja Ministre, me qetësi. Si pas informacionit që kemi marrë nga Agjencia Kombëtare e Turizmit, sipas informacioneve që kemi marrë nga Agjencia Kombëtare e Territorit, leja e ndërtimit për këtë impiant të trajtimit të mbetjeve nga faza e parë deri në fazën e fundit, si sqaruat ju me shumë qetësi, është dhënë me vonesë, është aplikuar në maj, është marrë në dhjetor, kemi një komunikim të gjatë me Agjencinë Kombëtare të Territorit. Sipas kontratës, çdo vonesë ose nga koncesionari ose nga
autoriteti kontraktus nga pal të tjera, si që thot edhe kontrata, shtyn automatikisht afatin e kontratës. Dhe shqetësimi që ne kemi në këtë komision është që me vonesat në lejen e ndërtimit të shtyr automatikisht afati kontratës së Tiranës dhe nuk përfundon në këtë datë. Dhe për neve kjo sigurisht që konsiderohet një shqetësim i madh, për këtë arsye unë ja u bëra pyetjen. Krahas kësaj, në kontratë njëkohësisht neni 9.11 parashikohet që autoriteti kontraktues përgjegjës për furnizimin nga njësitë është përgjegjës për furnizimin nga njësitë vendore të qarkut Tiranë në dijenin tuaj, cilët nga njësitë vendore të qarkut Tiranë depozitojnë mbetjet atje. Atëherë edhe një herë, leja e ndërtimit, data e aplikimit ka qenë në 27/8/2018, data e shqyrtimit në Këshillin Kombëtar të Territorit është 17/5/2019, miratohet me kusht në atë datë për shkak të plotësimit të dokumentacionit dhe përcaktohet se çfarë pritet që të vi nga koncesionari. Në përputhje me planin e përgjithshëm vendor të Bashkisë Tiranës konfirmuar nga Bashkia Tiranë me anë të shkresës 83/35 të protokollit protokolluar pranë AZT-s në datë 19/2/2019. Në ndërkohë, që kjo leje më pas, data e dokumentit të lejes së ndërtimit për fazën e parë është dorëzuar në 24/11/2020. Kështu që si që e përmëndët, kjo do dorëzohet pas 60 muajsh, si që është vendosur edhe në kontrat, pasi të gjitha arsyet për zbardjen kanë qënë të liqme dhe nuk ka asgjë jashtë të liqme këtu për të shqetësuar dhe për ta konsideruar këtë si një pjesë për të hetuar nga ky komision. Megjithëse ky komision mund të hetoj dhe çështje të cilat nuk kanë asnjë përplasje dhe asnjë problematik ligjore dhe janë qartë të sankcionuar në kontratë. Aktualisht, projekti është në fazën e ndërtimit dhe të operimit, pasi duhet pasur parasysh që Tirana është e përbërë nga impjantet për prodhimin e energjisë nga mbetjet që trajtojnë, nga landfilli i mbetjeve urbane, nga landfilli i inerteve, landfilli i hireve, impjantin e trajtimit të ujrave të ndotur, impjanti i diferencimit për riciklim dhe e gjithë infrastruktura mbështetëse. Kështu që kjo kontratë do të përfundoj brenda 60 muajve të parashikuar në kontratën fillestare, ndaj është totalisht në përputhshmëri me kontratën e firmosur nga dy palët. Edhe unë ju falenderoj shumë për sqarimin, sepse sapo konfirmuat shqetësimin që unë kisha, që kontrata do të jetë 60, do të vazhdoj për 30 vjet, dhe fakti që është firmosur në fakti që duhet përfundonte në 31/8/2047 nuk përfundon dot dhe si rezultat i kësaj procedure për lejen e ndërtimit i ka kushtuar 30.000 euro në ditë shtesë kontratës koncesionare, 900.000 euro në muaj shtesë, 10 milion euro në vit shtesë. Pra faktikisht unë fokusohem tek kostot që lidhen pikërisht me pjesën e zbatimit të kësaj kontrate koncesionare që është dhe objekti i këtij komisioni hetimor. Dhe çështja që unë ju ngrita për Bashkinë e Durrësit është një çështje që nëse më lejoni që t'ja u shpjegoj logjikën 30 sekonda, besoj që do ta kuptoni dhe ju shqetësimin.